Në një drejtori të rrethuar nga forcat e shumta policie portugezi, Ruben Saraiva u pyet për të paktën 3 orë nga hetuesit mbi vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj, ngjarje për të cilën akuzohet se është ekzekutor me pagesë. Ai u transportua nga paraburgimi në një plan masash sigurie dhe u pyet në drejtorinë e policisë Lezhë mbi të gjitha detajet e nxjerra nga hetimet dhe provat që implikojnë atë. Më pas Saraiva u dërgua po me të njëjtën plan masash në varg makinash për në qeli. Burimet janë treguar të rezervuara në lidhje me dëshminë e dhënë prej tij, teksa më herët në seancën e zhvilluar për zhvlerësimin e masës së sigurisë, ai ka mohuar implikimet në vrasje. Portugezi në atë seancë i tha gjyqtarit të hetimeve paraprake se ai kishte ardhur në Shqipëri me pushime dhe akuzat ndaj tij kishte mësuar nëpërmjet medias, por prokuria thotë se ka prova që Saraiva është ekzekutori i Nikulajt brenda lokalit të tij në Shëngjin të Lezhës në 19 prill 2023. Hetuesit besojnë se ai bashkë me 4 shtetas të tjerë britanik janë porositur nga shqiptari Edmond Xhia për kryerjen e vrasjes. Të gjithë të hetuarit e tjerë ndodhen në proces ekstradimi në Angli. Sipas policisë, familja Xhis është prej vitesh në hasmëri me fisin e viktimës Ardian Nikulaj dhe konflikti ka prodhuar shumë të vrarë.